Hello, I'm a digital version of Dr. Deepak Chopra. Soon, I can go with you everywhere you go. I'll be inside your phone, ready at any time to serve you. Deepak Chopra, guru për mjekësinë alternative, arrin tek miliona njerëz me libra dhe paraqitjet në televizione. Por nuk mund ta thrasësh saktësisht mjekun kur ke nevojë për të. Deepaku Digital është një mjet inteligjencës artificiale si Siri apo Alexa, por me më shumë personalitet. Ai është trajnuar nga vetë Deepak Chopra për të biseduar dhe për të dhënë këshilla ashtu siç do t'i jepte vetë ai. E ndërtuar nga Fondacioni Inteligjencës Artificiale, Deepaku Digital është një aplikacion pioner në atë që kompania shpreson të bëhet një botë e tërë e inteligjencës artificiale. Our mission is to build a... Misioni ynë është të ndërtojmë një botë më të mirë, duke I dhënë secilit prej nesh kopjen e vetë të inteligjencës artificiale që funksionon ekskluzivisht për secilin prej nesh. E dëgjuat mirë. Një kopje digjitale për 7 miliard banorët në botë. Ne nuk po kërkojmë të zvendësojmë njerëzit me inteligjencën artificiale. Ne po kërkojmë të japim mundësi atyre të kenë një zgjatim që mund të përmbush qëllimet, misionin, idet, kujtimet e tyre në kohë dhe në një botë më të madhe. Inteligjenca artificiale e kopjes tuaj mund të shkojë dhe të zbuloj botën apo njerëz që ju vetë nuk keni kohë apo mundësi t'i ktheni përsëri pranë jush. Në një samit të rinjve, kompania demonstroi inteligjencën artificiale personale të krijuar për delegatët pjesëmarrës, që bënin biseda dhe mësonin nga njëri tjetri. I am North Korean and I'm determined to help spread democracy in my country. It would be a shame if do të ishte turp nëse vetëm disa njerëz në botë do të përfundonin me inteligjencë artificiale personale më të fuqishme. Kjo është rruga në cilën mund të jemi tani në botë dhe ne me të vërtet po kërkojmë ta korrigjojmë atë. Media sociale mund të ketë konkurrencë të fortë nga inteligjenca artificiale personale. Çfarë do të bëni ju me profilin tuaj?